Kryeministri i Kosovës Albin Kurti sot po qëndron për vizitë në Maqedoninë e Veriut, ku është pritur në takim nga homologu i tij, Kristian Mickoski. E pas takimit Kurti dhe Mickoski janë deklaruar për media. Në këtë rast kreu qeveritar ka thënë se për incidentin e presidentes së Kosovës Vjosa Osmani në aeroportin e Shkupit, do të ketë një raport zyrtar që do të tregojë me saktësi dhe holësi se çfarë ka ndodhur. Teksa ka shtuar se ajo që ka ndodhur Osmanit ka qenë përjetim e përvojërënd. Ndërsa kryeministri Mickoski ka thënë se ka institucione kompetente që do të ndreqojnë rastin. U është pyetur për ndërhyrjen e antarit të sigurimit të kryetarit të kuvendit të Maqedonisë së Veriut, ai ka thënë se pas raportit zyrtar, askush nuk do të jetë mbi ligjin dhe se të gjithë personat do të vihen para përgjegjësisë. Këtë e shëmtuara shkeljet e rregullave që të gjitha këto që janë thënë tashmë do të zbardhen nga një raport zyrtar pas hetimit përkatës dhe unë me çfarë kam dëgjuar sot dhe duke parë komunikata qëndrimit e dy ministrive tonat jashtme, jam shumë optimist për të ardhmen, se nuk do të përsëriten më situata të tilla dhe njëkohësisht keqardhja që është shprehur më herët publikisht është përsëritur edhe sot në takim. Kjo për ne shkaktoi një ndjenjë që na vjen keq dhe nuk duam të përsëritet. Unë personalisht theksova se presidentja e Kosovës është e mirëseardhur, si dhe qytetarët e Kosovës, dhe herën e ardhshme kur marr informatën në kohë do të kem kënaqësi ta pres si Nikoqir në aeroportin e Shkupit dhe bashk ta shoqëroj në kohën që do ta kaloj në aeroportin e Shkupit, që tu shmangemi këtyre incidenteve dhe veçanërisht sjelljeve të individëve, që është problemi ynë i brendshëm që do ta zgjidhim brenda shtetit tonë.